Ndërkohë që ora është 9:10 në Durrës vijon procesi zgjedhor deri tani pa problematika të raportuara nga ata që janë në terren dhe që përgjigjen për këtë pjesë dhe veçanërisht nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kujtojmë që në Durrës, në qarkun Durrës janë 481 qendra votimi, ndërkohë që në bashkinë Durrës janë 335 qendra votimi. Ndërkaq që në Durrës vijon procesi zgjedhor i shoqëruar me problematika që nuk kanë cënuar ecurinë e tij. Referuar të dhënave nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për qarkun Durrës deri në orën 13, pjesëmarrja është 29.51%, ku kanë raportuar 8 nga 481 qendra votimi që janë në total në këtë qark. Kanë votuar 1802 nga 6106 zgjedhës në listën e qendrave të votimit të raportuara.